Hey guys, David Preka here in New London, Connecticut. We're gonna do a really quick video to show some piece of work, some piece of art behind us. This is gonna be a quick video in dual language, Albanian and English, as far as that goes. So, përshëndetje, qëm David Preka këtu në New London, Connecticut. Jam shumë I kënaqur vetëm të tregoj diçka shumë bukur, një art të veçantë për gjithë shqiptarë që mbahet në zemrën tonë. Kemi flamurin shqiptar këtu në krajën tonë edhe Gjergjiska Striotin në krajën e majtë këtu. Shumë krenar, besoj edhe ju që po shikoni, besoj se të njëjtën gjë do keni zemrën tuaja. Në krajën e djathtë pothuajse kemi shkruajt edhe Shqipëria vjen nga Ilirian. Edhe besoj se kjo do të ketë diçka pak ma domethënie në kuptimin e fjalës që ta shkruanim atë. Tu jemi në New London, Connecticut, siç e thashë më përpara, ndoshta për ato që jemi shumë më afër ose I çika të më larg, lutem mund vini ta vizitoni, do kemi akoma më shumë art në simbolet shqiptare ose fotografi më shumë këtu në rrethin ton, por shpresoj që ti shijoni edhe dëshimi së shpejti. Again, back to the English, guys, you know, just kind of reiterating, and as I stated in Albanian, here in New London, Connecticut, we decided to take a part of a wall and add the Albanian flag on my right, and the legend on the left, his name is Gjergjiska Strioti. He is the legend. He is the one that was born in Albania, taken as a kid in Turkey. Then from there on, he returned back to Albania to work on creating the independence of Albania. He was born in 1405, believe it or not. It's only, what, 10 days ago? Well, you know, do the math. And, you know, we're very proud as a cultural to present this. Again, I hope you enjoy the art. It's beautiful, and please come and visit. For more, I think you could visit, you know, albania.org, and then I think that will give you a little bit more about this and. You know, so you know a lot more. Albanians became Albanians from Illyrians. And one more thing I'm going to tell you is like Albania, it's called Shqipëria in Albanian. One more thing, if you have a question or comment, please leave a comment below on this video. I'll make sure to respond to you properly. Or you can check us in Facebook and my profile page at David Preka. Në që se keni një koment, lutëm mund të leni një koment të poshtë videos edhe dhe të ju akthej sa më shpejt që t'jetë mundur. Orë se mundën të në njëkni në Facebook or Instagram, David Preka. So, I hope you enjoy it and I'll see you soon again. And thank you again. My name is David Preka. There's more coming.